Bonjour. Përshëndetje. Aujourd'hui, on va avoir des séances. On va travailler avec deux thèmes. Në përmier temëse le positionelaze le zatvak. Do leo lë të ziem temsa atelia klonga. An, ka yë d'exercices. Do mensejo de la communication. Përshëndetje, sot do të punojmë dy tema. Tema e parë është parafjalët ndaj e ndajfoljet e vendit, dhe tema e dytë është ushtrime në lidhje me një lojë gjokësorë që kemi marrë deri tani. Pjesa e parë Le rezultat dhe prontisar së lo le kompetencë, rezultatet e të nëzënit si pas kompetencave, pra objektive që duhet të arrimë në orën e sotme. Utiliz le prepozisio e le zadverk dhe ljo, uh, përdor, parafjallë dhe najfoljet e vëndit, dekrisa shombërë, përshkohan dhomën e t'i të saj. Utiliz le imperativ, përdor urdërore, mok le, fjallët kyqë, prepozisio, parafjallë, adverb, najfolje, imperativ, urdërore. Met në në regarët atëntif më u le zimash, të, të qikojmë me kujdes pra me vëmendje figurat. Do në premier i lajm shat, ën shat do në zëndi. Tek te, tek e para ka një maçok i cili ndodhet në krevat. Pra don do të thotë në ose brenda në. Do vo. I silja ën shat do vo lë lek. kemi një maçok përpara krevatit. Syoh mbi krevat, dërrier mbrapa, ontrë ndërmjet le chasse se trouve entre le lit et entre la chaise on se trouve entre le lit et la chaise maçoku ndodhet ndërmjet krevatit dhe karrikes. Su, nën, nën krevat. Metno, no, on passo zat verb do lë. Tani të kalojmë tek ndaj foljet e vendit. A kotë do ngjitur me? A druat dë në të djathtë t? A gosh d në të majtë t? Lësha e don në fotoj. Maçoku është në koltuk. Tu kemi dhe figurën për katse, pra maçoku në koltuk. Le foto jetë adhuat e la table, ko tuk është në të djath të tavolinës. Le kadre së jukë në mërë, ko është në mërë. Pra, por objektet të cilat janë të varura në mërë, ne përdojnë para syr. sërë. Le kadre dërjerë le foto jetë, është në mbrapa pa kultukut. Lua zo e donë le kajë. Zogu është në kafazë. Le miruare entre le vazë e le lakajë a oazë. Pasyra është ndërmjet vazos dhe kafazit me zonë. Leklesën do vola lomë, qelësat janë për para lampës. Me të nohën pasos egzaksis do në tekst, tani do të kalëm të exercisis, ushtrimet të këtë teksti. Egzaksis, ushtrime, egzaksis sept, në pashkat hëvëset, ushtrimi 7 në faqen të djetë e shtatë. Si ty do la shombra, vendosë në dhomë, vendosë në dhomë pra. Obsef, le desëja susi, vëzhgo vizatimet dhe, dhe lidhë, le vetë mosë sonë, veshjet janë. A su lashes në karike, pa të talit me figurën për katse, a kote dhe lashes në gjithu me karike, sy kë lashes në bi karike, do volu plakat për para do lapit, do në plakat në do lap dhe dërje lë plakat në brapa do lapit. Vuzale rëgarde le zimash dhe në tekst, e vuzale asusje le, le frasë o le prepozicio dhe ljo, o zimash korespondo. Pra ju do të qikoni figurat dhe do të lidhni pra pra fjallë të vëndit, me figurat përkatëse. katëse. Egzersis on i të më pashka u shtërmi në faqin 87, opse vëllë shumë dë Liza e komplet, vëshgo dhe më në Liza të plotëso. A, Luli. B, Le Bureau. Le Bureau është të trujez shkrimi. Le Ordinator, kompjuteri dhe poster, poster, dhe lezit asher, raftet, la karigja, le vetmo, robat, praveshjet, la wi wifi është sistemi wifi ose interneti wifi. La Lashen i thi fjallore, këtu të, të kemi të gjitha fjallat e reja. Egzaksis në blipa, a kote dë la shezë, u shtrime, mos aro, a kote dë la shezë, si ona on, on voa le zëtë verë dë ljë, ta kemi dis, disa, pa një shëmpull dhe një ndaj folje vëndi, a kote dë, a kote dë on një avec lisë, avek euh, diferon artikle, avek diferon artikle, së le genre, du mot, qui le suit u dy më utilize. Ate në të përdorim uh, akote dë me një të shquar, duke patur pasu shpa si pas gjinisë, së emret, ose së objektit. Ako dë la shes, la shes e të femino, ako të dë la, la se të, se të në artiklë definim, Kon utiliz do vole femina. La Lapra është një nyje shyrë që ne përdorim përpara emrave në gjininë femërore njëjës. A kote do lok dinator? Si le mot commence par une voyelle ou par un h muet, on utilise le apostrophe avec l'apostrophe. A kote do le do plus do le pra në qoftë se emri i gjinisë maskullore do të fillojë me zanore ose me h të pazhshme, atëherë ne do përdorim do le apostrophe. Uh, si le e të maskulo unë on utilizë dy, o lje dhe dhe plus lë, parce que dhe plus lë në va pa o fundë se, vous le savez, deja. A të rakote dhe bureau, Gjithur me tavolinën në tryezën e shkrimit, byro në frëngjisht është gjinja mashkullore, ne edhim se D plus L e kemi marrë, pra nuk bëhet në frëngjisht, ne përdorim 2, pra do vole në maskulon një tilis 2, ki komos par në konson, për para fjale me në gjinima shkullore, që cilat fillojnë me një, filloj një bashkëtingullore normalisht, në përdorim 2, ako te 2 byro, në gjithur me zyrëm, me zyrëm, fani, në gjithur me të rezën e shkrimit këtë rast, ako te dezeta zherë, a vekle në no plurje, lo një tilis D, me emrat në numën shumët, dhe përdorim D, si të gjinisë mashkullore, si të gjinisë femërore, gjithur me raftet, Egzersis 1, on, on pash 4 dhe ujtë, ushtrimi një në, fa, një në faqen 5, 8 dhe 10 8. Prezo për u on do të zjedhin pra është të tashme ose udhërore. Kompleta ve këty vu u lë simbol i si. Plotso me ty vu apo me simbolin këtu. Ekzomplë. A. Alo vizite ma shomblë. Alo vizite ma shomblë. I si on a pa bëzua dë أ... në na... pronope aksonel, tune nuk kemi nevojnë për emër për vetor, sepse është në urdhërore. Në këtë rast urdhërore është përdorur për të bërë një ftesë. Do ka, thotë unë utilizoj në praktik u ofert me invitacion. Shkojmë të vizitojmë dhomën time. B. Ale ale Columbus o a pie? Do të shk shkoni në shkollë në autobus apo në kam. Ju do të vendosen gjithë se do të vendosni pra për emrin vetor ty ose vu ose asnjë për emër vetor dhe simbolin që tregon që do të jetë në urdhërore. Pra, on so hapelon utilis pa pronom personnel, Uh, al-imperativ të të kujtojmë, pra që ne nuk përdojmë një për emër vetar në urdhorore, on në utilizë uh, në konjuglë operativ, së në mua 3 person, ne zidojmë uh, urdhorore vetëm në 3 veta, ty nu e vo, ti, ne dhe jo. On në këllep, al-imperativ, on në këllep le për aksonel në udhërorë, ne i heqin për emër vetarë. Gramer, uh, egzersis dhe gramer, sheksh do në tekst në pash 4 hëvësis le fras për dirë, kërkon në no tekstin e faqë 86, lë fjalit për të thënë, dhe poster son syukle mërë, disa postera janë në, në përmure, pra syukle mërë ja dhe poster në përmure, pra ka postera, ose në mërë janë postera, ka postera. Te livrë e kolë son syukle dhe zetajerë, në vakshe shë do në tekst la fras për dirë, otrëmo, të lip dhe kolë, sënë syrë për lezet a gjerë. Pa ne do të kërkojmë në tekst, fjalim për të thënë të njëjtë në gjë. Por, ku është përdoru i ja? Tu të, të sekhoj sënë latë, gjithë se e tua janë atje. Il ja së t'ilis për identifije dhe shos u dhe, pe, u dhe person të në zonë lë. Il për t'identifikuar sen dhe gjëra ose persona në një vënd. Se të formë e të singulje, kjo formë është gjithmonë pra në njëjës. Il ja është gjithmonë në njëjës. Ekzomplë, shembo, i do një salu, il ja i, i në tablo, salon ka një tavolinë. il ja i, i në famë kja to ka një femër që e cila po pretë. Do në salu, il ja dhe tablo, në salon ka disa tavolina. il ja dhe famë kja tondë, ka disa gra, të cilat janë disa gra me pak fjalë, ose ndodhen pranë një vend të caktuar disa gatë të cilat po presim. Ilia an un de. On utilise ilia avec uh, l'adjectif on définit lo le genre des mots de mo, du mo, Pra, ne përdorim ilia me an un de si pas dyni së fjalës që e ndjek. Uh, il n'y a pas de à la forme négative, il n'y a në formën mohore, ajo deja është an un de de do të bëhet de që kemi tu dhe dhe apostrof në që fjalla do të filloj me zanore, ose hë. Ilja dhe poster, ka disa poster, e një pa dhe poster, i si on duar e lever lë es, këtu ne duhet a hiqim sën, tek për fjalli e duhet ilja pa dhe poster. Nuk ka poster, apa. Eksaksis ushtime, pasri, eksaksis on pashka të hëvë uit, ushtërmi gjasht në faqen 88, transform në fras, transformon një fjallit. Eksemplë, do në la sal dhe bë, ilja një dush, në salën në banjo, ka një dush. Non un baignoire. Non, une baignoire. Pas de chambre. Në klapa thot, jo një vaskë, do La në lasal të bë në, banjë, il një pa një dush, nuk ka një, një dush, il një benjuar, ka një vaskë, Që do të vazhdojmë ushtrimin edhe me fjalit e tjera. Dovora le me zo, dhe ty është të pje. Exercise 9, on page 47, ushtemi në në faqë një të gjithë të shtatë, dhe kvita shombrë anë kamarade dhe sin la, përshkruaj dhe mund të ndë një shoku dhe vizatoj e të. Vu vevuar les exemple, don, don les exercise, don në no tekst, o si. Ju mund të shikoni ushtrimet në... Pra, usht... shembo në ushtrimet dhe në tekst gjithashto. Se sa për është dujë, se si vuzave dhe kësio, vu puve e me kërirë. Ka që përso, nëse keni pyetje, ju mund të më shkruani.